Trokitjet e sezonit turistik 2024 ka nisur në Saran dhe Ksamil. Pritshmërit për një prurje të pazakon turistike janë të mëdha nga të gjithë, si pas kreu të shoqatës së industrisë të turizmit Arben Qipa. Operatorët turistik të Sarandës janë orientuar këtë vit të rezervimet online. Shumica e hoteleve po zgjedhin të shkojnë më pak drejt grupeve të turistëve të organizuar dhe më shumë tek platformat e tyre online. Tipologjia e Sarandës tashmë është kthyer te rezervimet online, ka kërkesa prandaj ndo kjo. Dhe fakti që operatorët janë më pak, le themi, prezent në hotelet e Sarandës, për arsye se nuk kanë mundësi të akomodojnë grupe, të cilat të gjitha grupet kanë kërkesë ta prekin Sarandën dhe të akomodojnë. Pra prenotimet shumëta dhe shohim që do ketë një kënaqësi në lidhje me pjesën ekonomike në fund të këtij sezoni. Referuar informacioneve që vjen nga hoteleria si në Sarandë dhe në Ksamil, rezulton se rezervimet për këtë sezon variojnë mes 50 deri në 70% nga njësia në njësi dhe deri në verë, këto kapacitete mendohen të jenë zauruar plotësisht. Ka prenotime shumë serioze në numra, mund të them edhe deri në 70% në këtë moment, në hotelet më së njohura, në hotelet cilat janë prezent online, por edhe me apartamentet. Dhe ky fenomen do për arsye se italianët si vjet do të jenë shumë herë më prezent në krahasim me vitin e kaluar dhe italianët i referojnë më tepër apartamenteve. Prurja turistike e faktuar gjatë 3 muajorit të parë të këtij viti ku regjistruan një rritje me 30% krahasuar me të njëjtën periudhë të 2023-shit është një start shumë premtues për këtë vit turistik.